Ashtu siç e thanë dhe kolegët e mi, është një projekt që na afron akoma më tepër me Bashkimin Evropian, mbi të gjitha me standardet e tij. Nëse do duhet thosha diçka në këtë aspekt, është që liria vendosjes dhe ofrimit të shërbimeve nuk duhet të jetë thjesht vetëm për kompani të regjistruara apo nga Bashkimi Evropian, po duhet të ekzistojë edhe për kompanitë shqiptare. Natyrisht, gara, konkurenca në tregun ton është verifikuar që është në parametra minimal dhe natyrisht kjo gjë duhet që të bëj apo të mundsoj që këto standarde që ne miratojmë me ligj e që janë standarde europiane të transmetohen edhe në tregun e brendshëm shqiptar. Do të ishte themelore kjo gjë nëse duam shërbime e mallra më të lira për konsumatorët shqiptar, biznes të drejtë të ndershëm edhe natyrisht fitime që vijnë prej tyre. Ndërkohë, kur flasim për shërbimet dhe ekonominë në tërësi, patjetër që duhet i referohemi edhe dhe zhvillimeve që ndodhin muaj për muaj me tregjet dhe natyrisht edhe me sektorët brenda ekonomisë në mënyrë konkrete. Çfarë duhet të them? Që për muajin shkurt, numrat e turizmit kanë shënuar përsëri rritje në raport me shkurtin e një viti më parë. 9.7% është numri i turistëve plus që kanë hyrë në territorin e Republikës së Shqipërisë, 10.6 janë rezident dhe 9.1 janë jo rezident. Pra 9.1% më shumë se sa shkurtin që shkoi. Po ashtu është rritur edhe numri i netëve të qëndrimit për muajin shkurt, 5.3% plus për jo rezidentët dhe 2.7% plus për rezidentët. Dhe edhe na më inkurajuese në këtë drejtim është që veriu ka njohur rritjen më të madhe të numrit edhe të turistëve, por edhe të netëve të qëndrimit në atë rajon. Së dyti, eksportet sa i takon muajit mars shënuan edhe ato rritje. Po rritje të ngushtë. Sepse me thënë drejtën, eksportet ka njohur rritje në grupin e produkteve që lidhen me energjinë, kryesisht 5% plus në makineri e pajisje që është një dhënë shumë inkurajuese në këtë aspekt dhe në materiale ndërtimi. Ndërkohë që bujqësia ka shënuar rënje po përsëri me 0.8%. Dhe ajo që të bën të shqetësohesh, madje edhe duke kërkuar llogari ka të bëjë me faktin që si ka mundësi që rritet numri i turistëve të huaj që vizitojnë Shqipërinë, ndërkohë që bujqësia vazhdon të performojë me rënje. Është një element kyç që duhet shqetësoj, apo duhet ta shqetësonte prej vitesh Ministrinë e Bujqësisë, qeverinë në tërësi, e natyrisht edhe operatorët që operojnë në këtë treg apo në këtë sektor. Unë e prisja realisht shumë më tepër rënjen e eksporteve bujqësore për shkak edhe të goditjes që morëm nga moti, po edhe për shkak të goditjes që po marrim kohë pas kohe sa i takon çmimeve të inputeve bujqësore. Por 0.8% është përsëri një shifër domethënëse në rënjen e eksporteve e që duhet të shkund nga themelet të gjithë politikat tona bujqësore. Çfarë kam dëgjuar deri tani nuk më bëjnë apo nuk më bindin se do të ndryshoj qasja. Dhe për gjithë ata që pyesin çfarë ofron ti, nuk ofroi asgjë më shumë se sa paketa fiskale dhe mbështetëse e vitit 2015. Inercia e së cilës e mbajti bujqësinë në parametra optimal deri 2 vite përpara. Dhe rikthimi tek një skemë tatimi mbi vlerën e shtuar që favorizon prodhimin vendas, qoftë në grumbullim, qoftë në eksporte, qoftë edhe në përpunim. Për të shkuar më tutje, inflacioni për muajin mars shënoi një nivel prej plus 2.6% dhe natyrisht edhe këtu gjithë secili priste një shifër shumë të lartë. Ajo që mua më shqetëson është që grupi i produkteve ushqimore ka shënuar apo ka kontributin domethënës në rritjen e inflacionit për muajin mars me 0.44% dhe patjetër produktet energjetike që kanë shënuar një rritje me një kontribut në inflacion me 0.95 %. Të dyja reflektojnë element shumë të rëndësishëm që vlejnë për të diskutuar.
Rritja e çmimeve sa i takon ushqimeve është një shqetësim real për cilin kemi folur ko pas kohë këtu e që lidhet me ato që ju thash edhe pak më sipër, me prodhimin bujqësor edhe me prodhimin blektoral në rënje prej vitesh tashmë në territorin e Republikës Shqipërisë, gjë që e bën ofertën tonë kombëtare natyrisht më të vogël edhe e ballafaquar me një kërkesë të shtuar do të sillte domos edhe rritje të çmimeve, shtuar për shkak të turizmit. Në krahun tjetër, abuzimi skandaloz me çmimet e produkteve ushqimore, qoftë atyre të fabrikuara, qoftë edhe atyre të freskët që vijnë nga importi, si perime dhe si fruta, natyrisht do jepte një kontribut të tillë edhe do ndikonte në treguesin e inflacionit. Në krahun tjetër, tek produktet energjetike, nafta, gazi edhe benzina janë ato që shkëlqejnë. Shikoni, dëgjova edhe pak më parë këtu që fajin në këtë vend e kanë tatimet edhe taksat. Por unë mendoj që duhet i referohemi konkretisht. Ky këtu është një publikim i sotëm i Wall Street Journal dhe i referohet çmimeve, naftës, pa taksa, taksave dhe në fund fare edhe marzhit fitimit që ndikon drejt në çmimin në pompë. Po ta shihni, natyrisht që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë një tregues shumë tulët të taksimit dhe një çmim që është edhe atje në rritje. Kanadaja gjithashtu, Filipinët po ashtu, Meksika gjithashtu. Raporti përmbyset kur vim në Europë. Britania e Madhe ka gjithmonë një çmim neto pa taksa shumë më të ulët se sa taksat, ndërkohë që nivelin e taksave e ka shumë më të lartë se sa Shqipëria. Franca ka një nivel të çmimit pa taksa më të ulët se sa vlera e taksave, që shkon mbi 60%, po ta shihni, ndërkohë që Franca gjatë gjithë muajit mars ka pasur një çmim më të ulët se sa çmimi ynë. Norvegjia po ashtu një nivel taksimi edhe më të lartë se sa Franca dhe Gjermania në fund fare, që ka pothuajse të njëjtin çmim pa taksa sa Norvegjia, ka një nivel taksimi akoma dhe më të lartë, jo se Shqipëria, po se të gjithë vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Çfarë duhet t'ju them? Që problemi që kemi është çmimi neto pa taksa në këtë vend, që i dedikohet shumë qartë modelit të tregut që kemi. Një model tregu që bën fitues thjesht dhe vetëm brokerin. Dedikua edhe kompanitë vendase të lidhura me brokerin dhe humbës gjithmonë më shumë qytetarët e Republikës Shqipërisë. Pra, nuk janë taksat problemi që ne kemi. Ne kemi një çmim të naftës neto pa taksa më të lartin në rajon. Më të lartë edhe se Kosova, cilit i referohemi shpesh, edhe se Maqedonia, edhe se Malizi, po edhe se Serbia. Dhe kemi një çmim neto pa taksa shumë më të lartë se gjithë vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Në rajon po doni, Majtas, Djathas, poshtë, lartë, ku të doni, po edhe këto vende të Bashkimit Evropian që ju referova pak më herët. Ajo që dua të them është që ne duhet merremi qartësisht me tregun, me modelin e tregut dhe të rikthejmë konkurrencën e të shmangim abuzimin në tregun e hidrokarbureve në këtë vend. Dhe në vijimin dhe të asaj që thash dje, ajo që unë po kërkoj e që vlerësoj në radh parë nga bordi është që po tregohet shumë dinamik, po ndjek në koherencë plot ndryshimet e çmimeve në tregje ndërkombëtare, por në krahun tjetër kërkoj edhe më shumë transparencë. Të gjithë qytetarët po shohin prej muajsh tashmë që në tabel ka disa nivele çmime. Bordi vendos vetëm për një produkt të naftës edhe një produkt benzinës. E ka haruar gazin atje dhe natyrisht nuk po merret me të, ndërkohë që në tabel ka 2 çmime për naftën. Pavarësisht se si jepet standardi për çmimin e dytë, herë quhet B-Power, herë quhet V-Power, herë quhet B-Premium, herë quhet Ultra Power. Dhe çmimi, nga çmimi i bordit ndryshon deri në 12 lekë. 12 lekë për litër. Dhe ky është një problem shumë i madh. Dhe në fund fare, me që kam dëgjuar vazhdimisht që ajo që ne duhet bëjmë është të ulim tatimet edhe taksat, po ju sjell shembullin e Italisë fqinje. Italia fqinje uli çmimin në pompë me 25 cent për litër. Një publikim i gjitha
shoqatave të mbledhura bashkë të konsumatorëve në Itali. Përfundoni ju lutem. Nga Sky italian, si në vëmendje pikërisht këtë gjë. Ulja teorike me dekret e akcizës në Itali ishte 25 cent për litër dhe vijon deri në 1 maj. Ulja efektive maksimale në pomp ishte vetëm 15 cent për litër. Dhe po flasim për Italinë, ku tregu funksionon normalisht dhe institucionet e mbikëqyrjes funksionojnë po në këtë masë. Asnjë lloj garancie nuk ka që nëse ne ulim taksat, çmimin pomp, me këtë model tregu që ne kemi, do të reflektohet tek konsumatori. Ndaj do ju lutesha shumë që ta vini theksin atje ku narrativa po pengohet të shkojë. Tek modeli i tregut dhe mungesa e konkurrueshmërisë dhe abuzimit plot në tregun e hidrokarburave. Për taksat kemi kohë të flasim, vendosin qytetarët. Faleminderit, fjalën e ka zonja Greta Bardeli. Nuk ndodhet në sallë zonja Regjinet Çavushi. I nderuar kryetari i Kuvendit, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar. Ky projekt ligj është një hap i radhës në përpjekjen për të ndërtuar një treg më funksional dhe më të drejtë për shërbimet në Shqipëri, i lidhur drejt për drejt edhe me rrugën tonë të integrimit evropian dhe me detyrimet që kemi marrë në këtë proces. Ligji i vitit 2016 ka pasur rëndësinë e vet në kohën kur është miratuar, por sot jemi në një tjetër fazë zhvillimi, ku kërkohet më shumë qartësi në rregulla, më shumë përputhje me standardet e Bashkimit Evropian dhe mbi të gjitha më shumë efektivitet në zbatim. Për këtë arsye, është zgjedhur një qasje më e plotë përmes një ligji të ri, i cili synon të përmirësojë kuadrin ekzistues dhe ta bëjë atë më të qartë dhe më të zbatueshëm në praktikë. Gjatë zbatimit të deritanishëm janë evidentuar disa nevoja konkrete, sidomos në drejtim të unifikimit të procedurave dhe shmanges së paqartësive që mund të krijohen në interpretim. Ky projekt ligj vjen për t'i adresuar këto, duke vendosur rregulla më të qarta dhe duke krijuar më shumë siguri për çdo operator që ushtron aktivitet në këtë fushë. Nga ana tjetër, ky projekt ligj lidhet drejt për drejt me përmbushjen e detyrimeve që Shqipëria ka në kuadër të kapitullit të 3 të akuis të Bashkimit Evropian, që ka të bëjë me të drejtën e vendosjes dhe lirim për të ofruar shërbime. Kjo do të thotë se nuk bëhet fjalë vetëm për një ndryshim të brendshëm, po për një hap konkret në procesin e integrimit. Në këtë kuptim, përafrimi me standardet evropiane në fushën e shërbimeve është i domosdoshëm dhe i pashmangshëm, nëse duam që tregu ynë të jetë pjesë e një hapësire më të gjerë dhe më konkurruese. Një element i rëndësishëm i këtij projektligji është edhe thjeshtimi i procedurave dhe forcimi i digitalizimit. Në këtë drejtim, përdorimi i platformës e-Albania dhe funksionimi i pikës së vetme të kontaktit në të krijon mundësi reale që procedurat të kryhen në mënyrë më të thjeshtë dhe më transparente. Po ashtu, projektligji ruan një balancë të rëndësishme midis lirisë ekonomike dhe mbrojtjes së interesit publik. Hapja e tregut dhe rritja e konkurrencës janë të domosdoshme, ndaj ato duhet të shoqërohen gjithmonë me garanci për sigurinë, shëndetin dhe mbrojtjen e konsumatorëve. Në fund, ajo që ka rëndësi është që të kemi një kuadër ligjor që funksionon realisht, që krijon besim dhe që i shërben zhvillimit ekonomik të vendit, duke afruar Shqipërinë në mënyrë konkrete me standardet e Bashkimit Evropian. Ky nuk është thjesht një ndryshim ligjor, por një hap konkret përpara në rrugën tonë drejt standardeve të Bashkimit Evropian. Është një dëshmi që procesi i integrimit nuk mbetet vetëm në deklarata, por përkthehet në vendime dhe reforma reale. Është përgjegjësia jonë ta çojmë përpara këtë proces me seriozitet dhe me rezultate konkrete në shërbim të qytetarëve dhe zhvillimit të vendit. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Xhelal Mziu. Nuk ndodhet në sallë. Zoti Blendi Himçi.
I nderuar kryetar, nderuar koleg, deputet, ky projekt ligj nuk mund të trajtohet i shkëputur nga realiteti i ofrimit të shërbimeve nga administrata qendrore dhe lokale,